Një kamion që transportonte mbeturina ka marr flak pas ditën e së premtes në aksin nacional Shkodër-Tiranë. Ngjarja ka ndodhur në zonën e krye Bushatit, kur kamioni që transportonte mbetet urbane nga Shkodra lënd fillin e Bushatit ka marr flak në ecje. Dyshohet se shkak ka qenë një problem në motorin e mjetit. Fatmirësisht, dy personat në mjet kanë shpëtuar, ndërkohë që zjarr fikse dhe forcat e policisë kanë shkuar në vend ngjarje, ku kanë nisur hetimet edhe për zbardhjen e plot të kësaj ngjarje që regjistrohet në këtë aks rrugor.